Këtë filash e kundërta e terrorizmit dhe kundërta e mentaliteti i kundërt me mentalitetin me mentalitetin ekstremist. Ok. Klodeta, si jeton në Izrael për ta përfunduar dhe për të pyetur pak se ti ke ndërtuar jetën tënde atje, tetor 2023, tetor 2024, besoj ka qenë një vit i vështirë. E ke menduar në këtë një vit të rikthehesh sepse sot flasim për një luftë që Izraeli po e shtrin edhe për te Gazës, siç e përmendëm dhe rreziku sa vjen dështohet, ndoshta edhe inati dhe dëshira për akmarrje pas 7 tetorit. Por kur e mendon që jeton çdo ditë mes frikës se një alarm mund të ndizë dhe raketat mund të fluturojnë sipër kokës tënde nga momenti në moment. Ja vlen të qëndrosh ende atje? Atëre, përsëri, në bazë të sistemit të vlerave që unë mbështes për kundër frikës dhe rreziqeve, unë zgjedh të jetoj në një vend që mbështet vlerat e jetës dhe të vazhdimësisë, të paqes, e pavarësisht nga luftrat që rrethojnë, mendoj që pavarësisht kërcënimeve të prerëshme, pavarësisht të gjitha rreziqeve që na rrethojnë, mendoj që Izraeli të jep ndjesinë të qenurit në shtëpi, pavarësisht atëre kudo jeta është e mbushur me sfida, por është privilegj të jetosh në një vend që që jep më të mirën për të treguar që janë të qëndrueshëm dhe që mbështesin lirinë dhe sigurinë. E qartë, unë shpresoj që ti jesh mirë, shpresoj të kemi përsëri në lidhje të drejtë për drejta, shpresoj që kjo akmarrje e Izraelit ndaj Iranit mbi të gjitha të mos ndodh dhe gjithçka të qetësohet edhe pse situata duket larg kësaj. Falenderoj shumë edhe për pamjet edhe për videot të atij vendi që ti vetë ke vizituar dhe na solle edhe për jetimin tënd personalisht tek Najsi. Faleminderit.